veçantë në ruajtjen e identitetit kombëtar dhe fetar, luan Bashkësia Islame Kulturore Shqiptare Kërçova. Njëtën kohë keni dy misione, edhe mbajtjen e mësimit fetar, po edhe përvetësimin e gjuhës shqipe për fëmijët e këtushëm të Dortmundit. Si arrini kësaj? Zdo mend se fëmijët, do me thonë këtu në xhami, i mësojnë krahas mësimit fetar, mësojnë do me thonë edhe ta flasin më mirë gjuhën shqipe. Roli i xhamis do me thonë ka qenë shumë dimensional prej kohës së pejgamberit alayhis salatu wassalam. Por edhe në kohën e sotshme xhamia gjithashtu luan një rol shumë dimensional. Sidomos këtu do me thonë në këtë vend, në diaspor, ku jetojmë ne, roli i xhamis është shumë konstruktiv dhe është shumë do me thonës. Si në aspektin edukativ kulturor, po ashtu edhe për çështje kombëtare. Dhe këtë e ka vërtetuar e kaluara e afërt, se xhamit kanë luajtur një rol shumë domethënës, si në aspektin e organizimit të çështjeve fetare këtu në vend, por edhe në vendin tonë në ardhe. Në qoftë se e shohim pak, do me thonë, me sy kritik dhe analizojmë se çfarë roli luajti xhamia gjatë krizës së Kosovës, Bosnjës dhe të Maqedonisë për të fundit, do të shohim se në xhami janë organizuar, do me thonë, organizime të mëdhaja, të cilët kanë qenë në favor dhe në dobi të popullatës atjeshme. Kjo xhami mban emrin Kërçova, është e vetmja e këtij lloji? Këtu në Dortmund, do me thoni, kemi tre xhamia të shqiptarëve. Kurse kjo xhami është me shumicë, janë do me thonë kërçovar, por kemi edhe xhamat të vendeve të ndryshme. Kush e ndërtoi këtë xhami? Kjo xhami është ndërtuar nga vetë xhamati, të thonë. Është bler, është ndërtuar, fillimisht ka filluar, do me thonë, para 12 viteve. Në vitin 2006 është bler objekti, në vitin 2008 është renovu, gjithashtu me vetë iniciativën e xhamatit. Veçantë në ruajtjen e identitetit kombëtar dhe fetar, luan Bashkësia Islame Kulturore Shqiptare Kërçova.